pas konfirmimit të inglicarës si drejtuesi degës së Selis Blu të qytetit bregdetar, si pas parimit një antar një vot, ditën e djeshme janë filluar zgjedhjet për kryesinë e këtij subjekti politik në Durrës, një proces i të zgjatur i cili është përmbyllur orët e para të këtij mëngjesi. Ndërkohë, emrat më të votuar që do të përbëjnë kryesinë e degës për 22 antarësh janë Erzen Laçi, Ardian Muka, Fatbarda Kadiu, Kutim Shala, Merita Dakovelli, Artjom Barjamaj, Dritan Burgia, Arba Taraku, Shpresa Sagajeva, Arjeta Keqi, Ilirian Koka, Arben Kurmaku, Alban Hajdari, Denis Dervishi, Manjola Resnjaku, Yuli Kasa, Edlir Aleksi, Loritan Prifti, Ivo Jorgoni, Olgjert Rakiplari, Silvia Gjepali, Ledja Bunguri dhe Sabaje Mishta. Ndërkaq, pritet konfirmimi nga Komisioni Qendror si pasojë pretendimeve të disa kandidatëve në garë. Ajo që të rrish vëmendjen në listën e kryesisë së Partisë Demokratike Durrës është mungesa e kandidatit për kryetar të kësaj dege, Osman Stafa.